Në konferencën për shtyp që përmbylli takimet e tij me krerët e politikës shqiptare, Knut Flenkenstein nuk e fsheu shqetësimin për bllokimin e procesit të vettingut. Raporteri për Shqipërinë në Parlamentin Evropian i kërkoi opozitës të mos e keq përdorë besimin që është dhënë nga Brukseli dhe të dërgojë njerëzit e saj në komisione që do të ngrejnë organet e vettingut. When we discussed the judiciary reform, it was a hard fight. Ju e dini që kur ne kemi diskutuar reformën në drejtësi, ajo ka qenë një betejë e fortë. To secure for the opposition the 50-50 rule in the committees. Në mënyrë që për opozitën ne të siguronim ndarjen 50-50 në komisione. And I really ask my colleagues from DP, don't give us the feeling that you have misused us. Dhe prandaj u them kolegëve mi të mi të PD-s, mos na jepni ndjesinë që e keni keq përdorur këtë. The minimum I would ask you is to go to the committee work. Prandaj minimalja që ju kërkoj juve është që të ktheheni dhe të shkoni në punën e komisioneve. Don't stop. Mos ndaloni the vetting process and the implementation of the judiciary reform. Procesin e vettingut apo rivlerësimit dhe reformën në drejtësi. Flenkenstein theksoi se nuk kishte ndërmend të komentonte protestën e opozitës, duke cilësuar atë çështjet e brendshme të politikës shqiptare, por kritikoi hapur bojkotin parlamentar të demokratëve. So I really ask my colleagues and friends from Democratic Party. Prandaj u kërkoj kolegëve të mi dhe miqve të mi në Partinë Demokratike to continue what they feel is necessary but to come back to work. Që të vazhdojnë atë që ata mendojnë është e nevojshme, por u kërkoj atyre që të kthehen në punë. Në praninë të ambasadores së BE-s në Tiranë, Flenkenstein doli jo vetëm në mbrojtje të Romana Vlautin, por edhe kolegut të saj amerikan Donald Lu, të cilët janë akuzuar se janë bërë palë me qeverinë e po sillen sikur të ishin guvernatorë jo diplomat. But it's not a private fight of Don or Romana or Knut. Por kjo nuk është një betejë private. Kjo nuk është një betejë private e Donit, Romanës apo e Knutit. But we are really united and stand for the institutions of the European Union and the authorities of the United States of America. Por ne ama jemi tërsisht të bashkuar dhe ne jemi ata pra që përfaqësojmë institucionet e Bashkimit Evropian si edhe të gjitha autoritetet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Foli akoma edhe më hapur, duke përmendur me emër Sali Berishën, për të cilin nënvizoi se ka shumë respekt, por i kërkoi të lërë përrallat. But I really would ask him to stop speaking about this Soros fairy tale. Por ama do të doja që t'i kërkoja atij me të vërtetë që të mos fliste më për ato lloj përralle sorosiane. It's word by word the same story I have heard in Macedonia. Madje mund t'ju them që është fjalë për fjalë e njëjta histori që kam dëgjuar edhe në Maqedoni. And my experience is only the weak need that fairy tale and I know Mr. Berisha is not weak. Dhe përvoja ime është që vetëm të dobtit ka nevojë për ato lloj prralle, dhe përvoja ime më ka treguar që Zoti Berisha nuk është i dobët. Flenkenstein theksoi se zbatimi i reformës në drejtësi përmes vettingut dhe mbarvajtja e zgjedhjeve janë kyçe që Shqipëria të kërkoi hapjen e negociatave. ABC News e pyeti atë sa të besueshme do të ishin këto zgjedhje në sytë e Evropës nëse Partia Demokratike nuk do të merrte pjesë në to. Good question. Pyetja më vonë. Next question. Pyetja tjetër? Well, of course we all know that the question where the main opposition party don't take part. Sigurisht që një pyetje e cila ka të bëjë pra me këtë që pjesa opozita, pra kryesore të mos marr pjesë në zgjedhje, is a very difficult situation then for the country and for the integration process. Është një situatë vërtet e vështirë, jo vetëm për vendin, por edhe për procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. But I really hope that all find a solution, that all major parties really find a way to participate. Por I know this is not the clear answer to your clear questions, but this is my right as a politician to
make a bit blah blah. Sorry. Pra unë shpresoj shumë që do të gjendet zgjidhja në mënyrë që të gjithë të marrin pjesë në zgjedhje. E di që ndoshta kjo nuk është përgjigje fare e qartë të pyetjes tuaj fare të qartë, por ama kam edhe unë të drejtën si politikan që të them ca fjalë. Para se të largohej, raporteri për Shqipërinë pohoi se politikanët shqiptar nuk kanë nevojë për njerëz nga Brukseli për të zgjidhur problemet mes tyre, por ai nënvizoi se Shqipëria është në udhkryq dhe ka ardhur momenti që fjalët t'i lënë vendin veprave.